Mirëmëngjes edhe një herë tjetër, mirë se vini në këndin e kuzhinës. Mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes Katerina. Ja ku jemi të dyja sot kështu, ndryshe, por me një mesazh të rëndësishëm për të përcjell, ndaj po e bëjmë këtë gjë sot. Mirë, kemi patate po shoh. Çfarë do të kemi sot? Si do e ketë emrin receta? Atëherë sot do të bëjmë një sufle. Të mbushur me pulë, me karrotë, me hudhra, do të quaj me verë, me erza, me salcë pure domate star, dhe mendoj që do të japim shijen e duhur. Perfekt. Atëherë le të shohim me çfarë do ta nisim fillimisht? Tani unë kam nisur, kam zier patatet, 1.2 kg patate në një tepsi me diametër 26 cm. E kam lyer pak fare shumë holl me gjalp. Dhe patatet do t'i kaloj, do t'i gri në rende nga ana më e trash dhe t'i bëj kështu. Këtu, fillimisht kam vendosur një qepë, si që shikoni, pa e ndyrë fare. Do t'i vendos një kapak, dy kokrra kripë dhe sa të zbutet pak. Për arsye kohë gjithmonë, se këto mund t'i bëja njëra pas tjetre, mishin e pulës e kam prerë në kubik të vegjël dhe si që shikoni, e kam kaordisur dhe kjo shumë fare pak yndyr, sa që mund të them këtu nuk duket fare yndyr. Këtu tani, do t'i vendos kapakun për 5 minuta, dhe pastaj do të hedh vetëm 2 lugë vaj ulliri. Në tek patatja mund të hidhni gjalp, por mund të hidhni edhe vaj ulliri. Këtu do të hedh, hedhim një lugë vaj ulliri këtu? Direkt. Ja, po është. Një lugë. Mbushë, mbushë e qikë mirë lugën, mjaftë. Po e bëj dal nga dal që mos ta teproj. Po, do të gri akoma patate, sepse do të bëjmë një shtres patate poshtë, si bazë, rreth e qark perimetrit të tavës, do të vendosim një qik patate duke krijuar një mur dhe një grop brënda, të gjithë përbërësit që do të gatuajmë, do t'i hedhim në qëndër, dhe pastaj përsëri sipër do t'a mbulojmë me patate. Dhe, kur të piqet në furë, që ta shtrojmë në një pjatancë në tavolin, do të ketë panjen e një keku. E presim në feta, në basi të bjeri temperatura, dhe do të ketë një shije perfekte. Super, një kombinim shumë i mirë, filetoja e pulës shkon shumë me pataten, patatja e grirë në rende, ndërko filetoja e pulës është e coptuar mirë e mirë e imët që të bëhet mbushja sa më mirë, këptojnë. Tani, zonja Vjollca do vijoj me grirje në rende, ndërkone së bashku mund të shojmë përbërësit në grafik. Për gjithë ju që po na ndiqni, çfarë do t'ju duhet për këtë sufle me patate dhe mish pule, do t'i lexojmë së bashku gjithë çka që na duhet. Atëherë, sufle me patate e mbushur me pulë, ju duhen 2 fileto pule, ose 400 gram, një qep, një thelpi hudhër, një karotë, 100 ml verë të bardhë, gjysëm filxhan çaj, pure domate. Po ashtu ju duhet rigon, kripë, piper i zi, 1.2 kg patate ose ndryshe 7-8 kokrra, një vezë, 2 lugë gjelle vaj ulliri, si dhe 100 g djath për pica. Djathi gude që besoj do hidhet në sipërfaqe, para mendoj unë. Që do të shkri, apo jo, zonja Vjollca? Po, pati. Sa gjëra të mira. Atëherë, qepa tani ka urdisët shumë thjesht. I dham kohën që të zbutet një qik. Hedhim hudhra. Falë, të ti marrë këto. Qepa duhet të zverdhet paka. Po. Qepet e hudhra të lëtë të një, perfekt, edhe vaj ullë. Për të ndimuar që të zbutet, mund t'i hedhim her pas here nga një pik ujë. Ja ta përzim. Që mos të kërthasi në gojë, ja ka që shumë pak. Edhe nuk në ndjitër. Sa rëmpirë në shumë të hudhra ku skushet. Bravo. E ulli volumin, hedhim hudhra, hedhim karotat. Edhe atë të grirë mirë mirë në rende. Po, në rende. Gjithmonë nga ana më e trash. Kjo të bëhet e tëra si një masë salcë mirë me fileton e pulës dhe do mbushet
pjesa. Do mbushet mirë, është mjaftueshëm për tepsin tonë. Duket shumë e mirë. Këtu këtë ku e lam kapakun e kësaj. Ata aty. Hedhim edhe pulën. E kam gatuar, ndryshe do rrinim goxha që të gatuhej. Vetëm kashka si para përgatitje me çpam këtu pra nga gjithë procesi që ndoqët, janë zier patatet edhe janë skuqur filetot e pulës në copëza të vogla. Kaq ishte ajo që nuk keni parë, thjesht për të fituar kohë. Ndërkohë tani po shohim për pjesën tjetër. Pak piper, shumë pak. I përzim. E shuaj me verë. Dhe lëm këtu tani deri sa këtu mos ketë më lëngë fare. Tjenë përthithur lëngjet e të gjitha. Ndërko, bëjmë këtë bazën që më duhet mua. Hedhim vezën. Sa arome mirë nga edhe nga vera. Jam porri këtu. Recetë shumë e mirë edhe që nga... Edhe shumë ekonomike, përveç semje. Ato doja të thoja që nuk që nga e shtrejnët. Absolutisht, jo. Pra me përbërës, me pak përbërës. Të du të masil edhe në qikë rendën, se shiko patatja duket sigurisht e shumë, po ullet volumi. Tani, ju po deshët mund hitni dhe dy kokrra vezë. Një ose dy, do me thënë. Po. Mua mu duke si e madhe shumë, jo? Po, së pas ka qona që madhe. Po, këtu zonja Vjollca tani këtë ne do dalim të shumë. Nuk duhet ketë më lëngë aty. Qartë. Kjo është receta e parë që zonja Vjollca po sjellë për sot, për gjithë ju që po na ndiqni. Sigurisht në pjesën e dytë do të kemi edhe recetën tjetër, që nuk zbulojmë si për herë se çfarë është, por vijoni që ndroni me ne. Por si që dhe ajo është një recetë shumë e mirë. Shumë e mirë është. Kjo e para një, nuk di që t'ju them se çfarë aromët mirë ka studioja nga vera. Zonja Vjollca ta kishte marrë ndonjëherë mendja që do vinte një ditë që do jetoni me maska. Asnjëherë në botë. Është një nga gjërat më të papritura që i ndodhi shoqërisë tonë, por që ja që duhet të mësohesh herë pas here me ato çfarë vinë, ndryshimet që vinë. Këtu gjen vëmë të shpreja mirë e jetën si të të vijë. Na të lutë, shumë mirë e dhe. Jo, vetëm, ka dhe shumë gjëra tjera, po një ndër momentet. Ky është një ndër momentet. Si të vi gjeja zgjidhjen. Po. Tani. Hapim. Shtrojmë si bazë. Pak, si pure është bërë kjo patatja këtu tani? Po, po. Pure patate. Do mja pësh një lugë. Po. Edhe një, edhe këtë gotën me pak ujë. Ma mbushoj qik me ujë. Po. Dhe këtu po vjen gati fundi, ja? E largojmë. E fikim. Në regullë, urdhëro këto. Tani për të ndihmuar lugën që mos më ngjitet, e bëjmë me pak ujë. Këtu nuk hedhim salcë. Po do hedhim kushta që do hedhim. Në regullë, thjesht e fikë që mos të shumë. Sa të hedhë salcë në, ja po hedhë me sy, një gjysë filxhani mjafton. E që kanë thënë, jo me lugë druri. Jo asë njerë me lugë ashtë, po. Ja, po marrë këtë atërë. Apo marrë një tjetër. Nuk ka probleme me patate, është ne patatën po gatuajmë. Si është mos të ta marrë, se mos të duhet. Ja, për përzijej. He hapim këtu. Dhe tani marrim me majë gjysëm lugë. Dhe kryojmë një murë anash. Shiko? Ja. Besoj dalohet edhe nga ekrani. Ja, i largohet në. E bëjmë e që të dalohet, kushtë ta? Tanë.
Ja. Ja, kështu do krijohet ajo pjesa po, ansore. Që mos na derdhet pjesa e mbushjes. E mbushjes. Bukur, atëherë unë propozoj ta rishohem edhe një herë tjetër grafikën. Më fal, tani hedhim edhe një çik rigon. Po. Në fakt po ishin njerëzat që kishin këtu. Edhe pak fare piper. Dhe jemi okay, mund të shohësh tani grafikën edhe një herë tjetër. Ta shohim edhe një herë tjetër për ta rikujtuar. Ja tek është sufle me patate mbushur me pulë. Receta e parë. Ju duhen 2 fileto pule ose 400 gram pra fileto pule, 1 qepë, 1 thelpi hudhër, 1 karrotë, 100 ml verë të bardhë, gjysmë filxhan çaj, pure, domate. Rigon, kripë, piper i zi. 1.2 kg patate ose ndryshe 7 deri në 8 kokrra. 1 vezë, 2 lugë gjelle vaj ulliri dhe 100 gram djath pice. E drek do të hani kur ta përgatisni. Dhe sa e thjesht që është. Shumë e shijshme. Të gjithë do ta pëlqejnë. Janë këto kombinimet e tua zonja Vjollca që vërtet mund të jetë me 2-3 përbërës, po e sjell. Në çdo lloj mënyre të mundshme. Edhe del fantastike, edhe duket gjithmonë ndryshe. Se dhe recetën e dytë me 4 përbërës e kemi. Vërtet? Po. Ha, shikoni. Nga ato recetat që të pëlqejnë ty. Qen ka... e parashikova. Ja. Tani. Ja, tani. E marim të gjithë ato përbërës, i hedhim këtu. Ja, një sekundë. I bje këshu të arnojmë, të bëj bazën të mamë. Edhe pak. Unë po t'i afroj këto zënjë vjollëca, se se e bëj kështu. Dhe tani s'ka absolutisht asgjë të vështirë. Bire këtu. E afrove ti, po e afrove në drejtim të kundër, s'ka problem. Ja, ku është. Na, se mos merë dhe gishtin ti. Jo, atë jo. Tani e hapim. Pra është izoluar nga anët. E nivellojmë. Dhe shifë si është, mbushja është fix aq sa duhej, jo? Jemi në minutën e fundit. S'ka problem, tani ja që do bëju. Do marë lugë. Pure, do t'a hapë kështu. U izolua, komplet nga sipër. Prandaj lash dhe atë patate në fund që mund të hidhe, mund mos të hidhe. Dani vjen pak këtu për t'i treguar se si do procedoj në fund. Ma jep qik atë renden? Renden. Është ajo patate. Tani, në basi e mbuloj komplet si përfaqen. Me patate, e izoloj pastaj sipër me djath. Në rregull. Ja kështu. Dhe ta vendos në furrë në temperaturën 180 gradë, siç e shikoni ju, të gjithë përbërësit këtu janë të gatuar. Kjo do të trazohet me djath dhe lidhet shkëlqyshëm. Kjo është e fundit. Pra thjesht e mbulojmë me patate dhe djathi në fund. Fundi i recetës është pikërisht ky. Kjo ishte receta e parë. Në furrë pastaj zonja Vjollca 180 gradë. Po. Do ta lëmë derisa kjo të marrë një ngjyrë kafe të artë nga sipër. Perfekt. Mirë. Ne do të shkëputemi tani për të vijuar me ofertat e BCTV-s. Pas pak ne do të jemi sërish bashkë për t'i hedhur edhe një sy tavë si përgatitëm, po edhe për të sjellë recetën e dytë.